Ne kemi krijuar rrugët për të sjellë ekselencën franceze në Shqipëri. Dje kemi ndezur dritën jeshile të École 42, Shkolla 42, një ekselencë e Francës në fushën e inovacionit, e cila ka marrë 2000 e disa qindra aplikime dhe jam i bindur që pas publikimit të vizitës presidentit dje do të ketë edhe më shumë, sepse akoma informacioni për hapjen e kësaj shkolle inovative nuk është përhapur gjithandej. Kemi ecur me projektin e Liceut Francez, një kërkesë që komuniteti frankofon i Korçës i ka drejtuar presidentit në vizitën e tij të mëparshme dhe që sot është në fazën kur ka përfunduar studimi i fizibilitetit, ka përfunduar edhe gjithë ajo pjesa e parë e punës dhe ne tani do të hyjmë në fazën e krijimit të kushteve për ta nisur procesin mësimor në lice, në godinën e dikurshme të Liceut Francez dhe me shtimin e një sipërfaqe të re për të akomoduar të gjitha nevojat. Po ashtu, ne kemi sot në Shqipëri shumë aktive Agjencinë Franceze të Zhvillimit, e cila është agjencia që hyri faktikisht në Shqipëri me nxitjen e presidentit për të ndihmuar Shqipërinë në procesin e rindërtimit pas tërmetit dhe ka bërë një punë të jashtëzakonshme në Durrës me ujësjellësin e Durrësit, por ndërkohë është këtu për të vazhduar të mbështesë projekte të tjera që prekin energjinë e rinovueshme dhe turizmin e qëndrueshëm. Ne duam ta fuqizojmë marrëdhënien edhe në drejtim të administrimit të ujërave, ku Franca është kampione e inovacionit, kampione e eksperiencës dhe ka kompani të cilat operojnë në të gjithë botën. Po ashtu kemi folur edhe për mbetjet dhe edhe në këtë drejtim jemi duke punuar me Francën për të pasur një plan të përgjithshëm i cili të bazohet jo thjesht në strategjinë që ne e kemi, por të bazohet në hapa konkret të punës, pasi në procesin e negociatave për anëtarësim, në procesin e anëtarësimit në Bashkimin Evropian, ky është një kapitull shumë i rëndësishëm dhe këtu ne kemi shumë për të bërë. Kështu që nëse arrijmë të kemi deri në fund këtë bashkëpunim me ekselencën franceze, do jetë një vlerë e shtuar dhe do të fitojmë shumë kohë. Kemi folur me presidentin dhe për mundësinë e përfshirjes së Francës në ndërtimin e hekurudhës Durrës Prishtinë dhe do të shikojmë më tutje në komunikime drejt për drejta se si mund të materializohet përfshirja e Francës. Dhe në fund fare më vjen shumë mirë që, sepse kjo është diçka sa e vogël në përmas, aq edhe kuptimplot sipas meje në simbolikën e gjithë kësaj marrëdhënie, që kur presidenti erdhi këtu herën e kaluar, ishim në ish shtëpinë e diktatorit Enver Hoxha, e cila ishte zbrazur dhe po fillonte puna për ta transformuar në një qendër kulturore me bazë rezidencat për artistë shqiptar dhe nga gjithë bota, falë bashkëpunimit me fondacionin e mirënjohur Art Explora. Dhe sot do të jetë shumë një kënaqësi e madhe që ta shoqërojmë presidentin për ta parë tani më në veprim këtë projekt dhe praktikisht kurba e këtij transformimi nga një ngrehine e degraduar, e mbetur nga shkuara, në një ngrehinë që i jep energji Shqipërisë të së nesërmes, është pasqyra e këtij bashkëpunimi. Ky është roli dhe kjo është edhe fuqia e shtuar që Franca sjell në këtë bashkëpunim për ne dhe ne jemi thellësisht mirënjohës. Pa diskutim që sot ne ndjejmë Francën shumë afër edhe në procesin e anëtarësimit dhe, nga ana tjetër, rajoni ka fituar një mbështetës shumë të qëndrueshëm dhe besnik në të gjitha proceset transformuese, në adresimin e momenteve të vështira që duhen akoma zgjidhur dhe në mbështetjen për përfshirjen e gjithë rajonit në Europën e Bashkuar. Monsieur le Président, je suis vraiment très reconnaissant et Zoti President, jam vërtet shumë mirënjohës dhe ne të gjithë jemi shumë mirënjohës.